Po, baca Qumil. Po, pa, ka bo, me. U knaq. Baca Qumil? Qysh je? Kam dulet më shumë. E flak krutë. Qyre baca Qumil? Fol, baca. Lije ka si në këtë vend. E kem vendos unë e ti edhe Leci me shku e me rrshit. Po, këtu masaja. Këna me rrshit. Me rrshit? Po. A nuk u knaqët gjithë verën e gatë që kemi rrshit si thiu n'akull? E doni edhe tash, a? Të kuptojmë sintezën e mbrendshme dhe të jashtme të fushave të cilat ndodhin në mrendi dhe në jashtësi. Pasi që kemi mrena rrasa, gur dhe qymyr. E, në rrethinën e tyre ndodhen edhe vullkanet të cilat zbërthehen me nxehtësina jashtëzakonisht të mëdha. Për shembull, çpump, çpump, çump. Ato zbërthehen me njerëzimin i cili konstatohet se nivelizimi i tyre mund të jetë i shnoshë dhe argumentues pasi që në mungesë të divergjencave dhe konsekuencës shoqërore Mirëpo, shiqoni, desha të them, pasi që në mungesë të shtrirjes së materialit ndërtimor dhe rrasave kemi përkrahjen e subtilitetit dhe koshiencës sociologjike, njerëzimi nuk mund me ekzistu pasi që ju siç e dini kemi rrasa ato shina të cilat eksplodohen dhe ujnat kimike, ujët e nxehtësia e tjera e tjera pasi që kush kurse ato të gjitha bijnë dhe avullimi i tyre bëhet të Shumë! Të mshile derën. Shkan vetëm. Fereshot kimike, të cilat shtrihen me zbërthimin e substancave, H2SO4, atëherë ato bjen deri te avullimi dhe shtrimja e kokëzallave të cilat thymja e pesticideve dhe të cilat argumenteve Hajt, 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 më bune kroku mua. Oj, kom thonë mos mëso shumë se bohesh budall pasha zotin. Hin bre Qamil se hajt bismillah. Hin. Kallzoj edhe për mund. Baca Qumil a mujte? Që ka djallë? A je pregatit, a jo? Allaj, mërë bos. Tash sot muni bëni garet edhe ju dhe une se... A di, Hajt, hajt, unë se e kom di. vish për zanat këtë diplomë se... Hajt, hajt, se di, kem parasysh. Faleminderit. Baca Qumil, duhesh të përgjigjesh në pyetje. Çka është një send i vogël, në formë të barkës, por me lidhësa? Me, me lidhësa. Me lidhësa? Me lidhësa. Ajo duhet mu konë me lidhësa, që shta gjuhë, po me lidhësa. Po edhe lidhen edhe zgjidhen. Po një ma ato edhe lidhen edhe zgjidhen. Po çka është, baca Qumil? A është, është një farë... Çka është, baca Qumil? është pan... Jo, s'është, është, është, është që... Me lidhësa, Me lidhësa, është, është me lidhësa. Me lidhësa, lidh. Hajde, baca Qumil. Kundra! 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 Bukur, baca Qumil. Kundra! Bravo, bravo, baca Qumil. Bravo, Kalova? Bravo, baca Qumil. Faleminderit. Thirri Lecin. Maroj, a? Po, maroj. Ditën e mirë. baca. Ditën e mirë. Ditën e mirë, baca Qumil. Lec. Lec. Çka të vjeti, bre? Kalova. Shyq. Kalova, Lec. Çka të vjeti? Kur që kallaj është, hiq më së tut, pes porë me si jep. Dresin, shkon një san në formë të barkës. Pa. Me lidhësa. Ti thuj kundra. Me harro me lidhësa. Jo, i thom unë. Po, thuj kundra. Kush e qiti që gjeografi së drejtë? Hajde, jesta, shakina po Filip me hinë provim. Hajde, hajde, Mirëdita. Mirëdita. Mirë ditë, Lec. Po po ka një një gjuhë, Jo, vaca. jo, Lec, a mujtë ti, a Valla, ujtë. Lec, urdhno ulju. Po, valla. Faleminderit. Faleminderit. Lec, ndëgjoj. Po, po. E, Çka është një send e, i rrumbullakt Është, është e rëmëll. që virret në mur? Po virret, valla. Virret në mur. Anash i ka dy boçe, Boça? I ka. i ka. Dhe e mat kohën. E mat kohën? Mendo, Lec, ka dale, mos. Mendo. Po më jo, po më në në valla. E tregon kohën, Lec. Po, Ka edhe akrepa. ashtu, Ka? edhe akrepa. A, a ka lidhse? Lidhse? Po. Jo. Jo. E, a, atëherë ka kanë qizme. O, ka dole, se dhe Ja, komët. Majko, moja, ja, lele Majko. I lele Majko, ty bërë, sola zotit në më, se s'gude më të prek. Jo, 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 jo. Dalip, a ka këtu? Hajde, po, gëzuar. A ka Dalip? A ka Dalip, thash, a ka? Unë jam. Çfarë Dalipi, shuj marrë, që ku me ngusht? Nofta. Që, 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 që. Cili ke Dalipi? Unë. I biri Donit? Po qaj vetë, valla. E, Jo. Ua. Se më vaj, rok, shka u bo, mërë? Shka? Ue, po mirë ta boni, pse fole, vlla? Ku Po, ke ngusht? fola se nuk jam as Dalipi, as djali i Donit. Oh, oh, ja kom qua. Oh, vesë, sa bre, lel, vesë. A i lesa, di për shka thirra? Ha, fol. U marrë vesh, më? Mish? Po. Po, ne bre, nuk u bëna. Po për ditë se s'u bënoj, vesh më boj marrë vesh baba, di që më rejnë, në më. E, të re, valla, duhet me mësu lel. Po në për mësoj les, po ambisni. Pse ta ka thonë atë mish? Po, para një, një jave, mësuesja na ka dhënë një fletë, se që kaq. Po. Të shko, shkru në ditë javës, unë e marrë të kështu, edhe na kena pas me shkru, sha kena hongër për sill, për darkë, edhe për kafjan. A ka shkru ti? Po kom shkru une, po kur i kam mbledh mësuesja kalorit masej, ka thonë pak janë edhe nish ma ka vnu. Kishë s'ko, kom hongër në pak sene. Aha. A ti i ke shkru që ato që i ke hongër? Që ato që i kom hongër, unë s'kom rajt kur gjo aty. Aha. Mëre lëtë. Shkruj. Shkruj se ty me në ta ka qitë nishme. Po pesë e ko po taq. E hane në sabah. 3 kila tomën. Shkruj, që po këshirë mu shkruj atje. Po. 6 copa vo, 2 të zime, 3 të përzime. Shkruj. Suxhuk. Që ka shkruj? Suxhuk, shkruje, sa po më këshirë mu, shkruje. Po do me morë pesë. Po, po. Edhe kom hongër huj pak qërmish. Shkruj. Përsill. Përsill. Kli me petla. Shkruje. Po, po. Krelon me duqa. Laknur. Edhe pasol me mish, me mish pulës. Pasol me mish pulës. Edhe një, një, gjithë tepsie bakllavë. Tepsie bakllavë? Shkruja. Për darkë. Për darkë. Ta kona aty, se të pishte. Po, ma di qysh ma kona. Po, shkruje. Shkruje. Një tepsi, se të pishte. Këna qitën e apet pita me lakna. Tënaj këna hungër mish të viqet një kilo edhe mish të kingjit. Ata kona mishin e kingjit, le. Po, më po. Shkruj 2 kilo. 2 shkruj. 2 kilo? Shkruj bre, le bre, mos ki golet. A mund hënë halo? Po që, që, ha, veç me tonën, u, u kalun të kalorit për kret javën, ne të kena të kalu, na veç me tonën. Në është. Thuj mësuesit, a ka me rrejta? Thuj, unë e borkën s'prast. E ti po më ka dhënë mu, sa më vynë kalori. Thuj, që shto ta ftohim na? Samel bre që... Ku po shkon bre Samel, ku po ngan këtu? Po a din që më të ponë Gjakov, ka ngan thënë në klina të kuqe, thënë o tranu Qamili. A Jo, thënë? më lesë të si, nuk janë klina, po janë tërneka. Pasi që mirë, pasi që mirë. Tërneka. Mirë ka leci, a bën vëlla me ditën për shka? Çka ka gjesur në pleqnia? E rakota tha nua. A të shka puna? He. Se, para dy dite, jëm konë në Prishtinë në kom. E tash, për kom qef me ngajt se më ka met tablet, edhe pse o borë, s'ka gejde.